rrini aty. Kjo është rruga e fshatit Dukas deri në Patos. Për kryebashkiaken Raimonda Balili, ky segment lidhës nuk ekziston në hartën e rrugëve të territorit që ajo menaxhon. As kanë marrë një mas për t'i festuar në këtë rrugë, po kryetar bashkisë tha që kjo rrugë tha nuk është në hartë. Si nuk qenë në hartë? Se ato shkresa u futën në sirtar dhe nuk u bën realitet, po t'i shvendosur me fjalë që vjet kur unë kërkova këtë rrugë, nuk do kisha arritur në këtë gjendje. Banorët e kanë hapur dhe mirëmbajtur vetë këtë rrugë, por tani nuk e përballojnë më financiarisht e ajo po rënohet nga rëshqitja. Kemi kërkuar ndihmë te bashkia, nuk kishte përgjigjur njerëj. Absolutisht. Edhe dje unë ndjem shumë të thyer kur erdhi kryetari i bashkisë. Po ne kemi gjenje... blerë dhe kemi shtruar këtë rrugë. Ja shikoni juve zotrin sot. Pas rreshjeve të fundit, rruga e degraduar po kthehet në rrezik për këta banor. Makina me fëmijë, çka rruga i kuptoj makinë poshtë. Ne ka shumë probleme të tjera. Nuk kemi fonde, jo po bashkëpunim, do më juve bashkë me neve, do më t'i vestoni edhe ju edhe ne. Në këtë fshat jetojnë 10 familje të cilat presin një ndërhyrje që të paktën të mos izolohen tërësisht.